Të ftuar sonte për intervistë kam ekspertin e sigurisë Kadri Kastrati, ish komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës. Mirëseerdhe zoti Kastrati. Faleminderit për ftesën. Cilat janë veprimet imediate të cilat duhet ndërmerren nga institucionet e Kosovës në fushën e sigurisë, duke u bazuar në ndodhitë e fundit? Po, unë them që imediate është kompletimi i arkitekturës sigurisë, siç është paraqitur edhe në planin e presidentit Atisori që është dhënë shumë vite më herët. Dhe këtu ka mbetur një shprastin, them ashtu që Forca Sigurisë Kosovës është dosht, ka disa vite që të transformohet në forcat armatosura, si që është edhe rekomanduar nga rishikimi strategjik i sektori sigurisë nivel shtetit, dhe unë them që kjo fush duhet imediatisht, duhet urgentisht të jetë për para, ose të transformohet Forca Sigurisë Kosovës në forcat armatosura, si që është para po, ose Forca Sigurisë Kosovës të hapet rruga për para drejt zhvillimit të saj në kapacitetet shtesë ushtarake për të qenë e gatshme dhe për të qenë e aftë që të kryejë detyrat siç do duhet të parashive me leç nëse bën ndryshime për mbrojtjen e suverenitetit të vendit. Ju më parë keni deklaruar se për shkak listës serbe në këtë legjislaturë është me një farë mënyre e pamundur të transformohet FSK-ja në forcat armatosura. Tash a besoni se mund të ndodhë? Unë nuk shoh një dalje nga kjo situatë, por ka situata të tjera apo ka rrugë të tjera, më mirë thëmë, që Forca e Sigurisë Kosovës mund të jetë drejt zhvillimit saj, për arsye që plani atisarit nuk e kufizon Forcën e Sigurisë Kosovës që të ketë armatim të mjaftueshëm për të qenë gatshme që të kryen gjitha veprimet dhe të detyrat e veta në bazë të një misioni të ri. Unë e shoh si zgjidhje imediate dhe zgjidhje urgjente që Forca e Sigurisë Kosovës, apo më mirë thënë Qeveria e Republikës Kosovës, të bëjë amandementimin e ligjit për Forcën e Sigurisë Kosovës, të bëjë ndryshim këtë ligj dhe Forca e Sigurisë Kosovës të japet një mision i ri ku nga ai mision do dinin detyra të reja për Forcën e Sigurisë Kosovës. Sigurisht se keni pa planifikimin buxhetor për Forcën e Sigurisë Kosovës për këtë vit. A besoni se ndryshimet ligjore mund të përballohen me këtë planifikim? Unë nuk e shoh që do të mund të bëhen ndryshimet nevojshme bazuar në këtë buxhet që është ndarë. Unë mendoj dhe besoj bazuar në situatën e fundit që po ndodh në Republikën e Kosovës dhe rreth saj, rreth sfidave, rreth rreziqeve, rreth kërcënimeve që po vinë dhe unë jam shumë i bindur që Qeveria e Republikës së Kosovës do ta futë në prioritetet e veta që në rishikimin e buxhetit të dedikoj mjetet financiare të mjaftueshme për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Si problematike ju keni ngritur edhe çështjen e inteligjencës dhe të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Çfarë është bërë në këtë aspekt? Po me ndryshimin e ligjit që do të duhet të ndodhte shumë shpejt, unë besoj që do të ndodhë pasi që edhe Komisioni për mbikëqyrjen e FSK-s ka rekomanduar qeverisë që të bëjë ndryshimet e nevojshme për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Në kuadër kësaj do të zhvillohen gjitha kapacitetet operacionale, qofshin ato në ngritjen e kapaciteteve operacionale ushtarake për mbrojtjen e suverenitetit të vendit, trajnime, infrastrukturën e nevojshme. Në kuadër kësaj do të ngritet edhe inteligjenca që është shumë e nevojshme për Forcën e Sigurisë apo për forcat armatosura të Republikës së Kosovës. Ju ishte pjesë edhe në një konferencë sot për sfidat e sigurisë. Çka doli nga kjo konferencë, rekomandojmë? Po, ishte një konferencë shumë e mirë me panelistë të mirë të ftuar për fusha të ndryshme që kanë të bëjnë me arkitekturën e sigurisë. Këtu nga kjo konferencë doli edhe disa rekomandime për qeverinë e Republikës së Kosovës. E një prej atyre rekomandimeve është që Forca e Sigurisë së Kosovës ti ndryshohet ligji dhe ti hapet rruga drejt zhvillimit të kapaciteteve të saj operacionale, qoftë ajo në zhvillimin profesional, qoftë në pajimin me armatem dhe pajisje tjera që do të duhej të kishte Forca e Sigurisë në misionin e ri që do të dilnin me edhe detyrat e reja nga ai mision për të ballafaquar me sfidat tanë. Shtrirja e ndikimit rrës ishte një prej çështjeve që u pasi me interes në këtë konferencë. A si besoni se do të mund Kosova të përballojë një ndikim i rrës në kryesisht të ndikuar nga Serbia? Unë do të fokusohesha më tepër që Kosova duhet ta kompletojë arkitekturën e vetë sigurisë,
ku Adersana duhet të formoj forcët e veta të armatosura, dhe në një plan që është i parapar për arritjen e këtyre kapaciteteve ushtarake, forca e ushtarake, në tarme të jetë e gatshme dhe të jetë aftë, që të mbroj kufit e vetë, që të mbroj sovranitetin, të mbroj qytetarët dhe pronat e tyre, po të jenë gjithashtu e aftë që të reflektoj dhe të eksportoj siguri jo vetëm në rajon, po edhe në aspektin global. Forcat e armatosura, po forcat e sigurisë Kosovës, me një mision ushtarak, në tarmen do të duhet që të jetë edhe pjesë e mekanizmave të mbrojtjes në qoftë në aspektin rajonal edhe aty global. Tashmë pritet edhe funksionalizimi i gjykatës speciale. A mund shihet si rrezik për leadershipin në Kosovë? Unë, kjo është çështje më tepër që nuk më përket mua, mirë po pa tjetër që sot do biseduar që mund të ketë edhe pakënaqësi të qytetarëve, mund të ketë një destabilizim të mrashëm të sigurisë. Dhe në kuadër kësaj, unë jam shumë i bindur që policia e Kosovës me kapacitetet e veta operacionale është e gatshme dhe unë mendoj që do t'i del përballë gjitha këtyre sfidave që mund t'i ta destabilizojnë Kosovën brenda për brenda, saj përket saj çështjes të gjykatës speciale. Cilat do t'jenë orientimet të juaja politike? Po, unë do të vazhdoj të jap kontributin tim në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Jam prezent në shumë forume, jam prezent në shumë diskutime, jam i gatshëm të jap atë maksimumin tim për dhënien e rekomandimeve, këshillave në tarmen. Jam i hapur edhe ndaj sekondës edhe më herët edhe ndaj partive politike, nëse e shoh të arsyeshme, unë do të kyqem, do të nëmëj shtetit tim, do të nëmëj vendit që të zhvillohet edhe në aspektin e sigurisë, po pse jo edhe në aspektin politik. Me cilën subjekt politik jeni vjat kuqe, nëse mund dhe me i qujt edhe ku me cilën jeni më të afërt? Pa, nuk kam vjat kuqe, nuk kam vjat kuqe, unë konceptet e mija do të përputhëshin me gjitha ato parti politike të cilat kanë vizion për të ardhmen, cilat kanë jo vetëm në aspektin politik, por edhe në aspektin e fushës mbrojtjes dhe sigurisë. Unë mendoj që me atë eksperiencën time që kam pasur në të kaluarën, jam kam eksperiencë, kam provoj që të jap një kontribut timin dhe unë jam i hapur që të jap akoma më tepër. Për subjektin? Dhe të mbetet për të armen, por janë bisedime me disa subjekte politike dhe unë kur të vjen koha do ta publikoj dhe do të dihet qartë se cilët drejtim më tepër e përkas dhe cilën jam orientuar më tepër. Faleminderit shumë zoti Kastrati. Gjithë mirat. Faleminderit për pjesën. Shkëputemi me një blok publicitar për të kthyer në pjesën e dytë të kontaktit me aktualitetet të tjera.